Ka përfunduar asfaltimi i plot i segmentit rrugor prej hyrjes numër 2 të portit deri tek terminali i trageteve. Dhe aktualisht ky aks rrugor brenda territorit të portit po shfrytëzohet normalisht nga automjetet. Janë kryer punime të prishjes së shtresave dhe strukturave të betonit në një sipërfaqe prej 7200 metra katror. Dhe më pas rruga u shtrua me asfalto beton. Ndërkaq pritet të përfundoj edhe sistemi i sinjalizimit horizontal. Është ky një investim i financuar nga autoriteti portual Durrës në vlerën e rreth 11 milion lekve. Ky segment rrugor i rehabilituar ka një gjatësi 800 metra dhe gjerësi 9 metra dhe ndodhet mes terminalit të kontinjerëve dhe kangjellave rrethuese të territorit portual. Ndërkohë gjatë gjithë kohës së punimeve në rrugë, lëvizja e automjeteve nuk u pezullua për asnjë çast.